Shikues të nderuar, përshëndetje. Jeni me emisionin tonë Vlerat e Folklorit në televizionin DTV Media. Pra jeni edhe në odën e televizionit DTV Media me musafirët cilët na kanë nderu sonte për ne edhe për ju na kanë ardhë nga Shkupi. Cilët i falenderojmë shumë për rrugën që kanë marrë edhe zahmetin me një fjalë që kanë që pe bojnë mundin. Po pse jo edhe shpenzimet, nuk o lehtë, sot na ka shtrejtu derivatet, edhe faleminderit shumë Muamer Hasani. Mirë se erdhë në emisionin tonë. Mirë se e gjajmë. Abed Masllona, mirë se erdhë. Mirë se e gjetëm. Florin Luma. Mirë se erdhë, Florin. Mirë se e gjetëm. Muamer, a mund dolët rrugës? Po, mirë, mirë. Pak në kufi, pak të... Po, është kufini pak o mo ma letë. Kallaballak. Mirë kemi kalu, mirë kemi ardhë. Muamer, unë prej shikuzve, kam obligim edhe me këtë punë që e punojna me i nderu gjithë, po jeni të kërkum edhe prej shikuzve. Faleminderit, respekt për gjithë atë që na... Nuk po du me emnu prej kujt, prej kujt, po, po jeni me emën të thirrun, kena qef me i pas në emision edhe Muamer Hasanin me shok, me Masllant, sidomos me, edhe me Masllant, po kësaj radhe jeni me një Masllan edhe po, me një Lumë. Me një Lumë. Hajde dalmi pak te puna dhe angazhimi juaj në këtë lami Sa i po. përket, unë e nisa vetëm këtë lami, sepse ti je i njoftun si instrumentalist, si organizator, edhe si kultivues i folklorit, po je i njoftun pak a shumë edhe me emisionet që i keni majtë ma herët në televizionin e Shkupit. Po, s'pari herë ju kisha falënderu për ftesën. Lutem. Edhe kemi ardhë me qef na se Folklorin e du, unë vetë jam marrë pak me këtë punë, me një shoq se ja vlen me përmen Hajrullah Eminin. Po, e përshëndesmi Hajrullahin. E përshëndesmi bashkë. Kemi majtë një emision, është qujtë Rreth Oxhakut, emisioni, në Alsat. Edhe kemi kalu mirë, kemi pas këngëtarë trojve të ndryshme, po është mirë se një thonje e ka përmend dikush te na edhe unë e kom përmend dikun, po kam qef prap ta përmeni se... Anë të mirë përmene. Po, ato misafir që t'i thirrsh në llojin e këtij emisioni, do t'i përgjigjen ftesës, qështu thojke ai që e pat përmend te na nëse ti je ajo kosa që e pret barin, a duhet mu kon ai guri që jep te. Edhe me shku për s'mari. Për s'mari, bravo. Po. Thonje e mirë shumë. Shumë e mirë. Ma shumë ma ka marrë menja, se e mirë. Po. Dalmi te instrumenti edhe te fillimi, pak a shumë, të angazhimit. Po. Cilave instrumenti ju bjen? I bi çiftelisë, i bi sharkisë, i bi primit. Kam do saza të janë ma të komplikum, pak mi ra, po edhe ato i zotnoj. Edhe mirrna me këtë punë pi herët, pi fëminije, domethonë e kom pas merak, edhe aq shumë e kemi dashtë instrumentin, na, besoj se pajtohen shumë instrumentist me këtë që du të thom, e vnojshna vetin test ndonjëherë, thojshna me m'bo kryeministër, me më thonë a bohesh, ama me kusht me lonë çiftelinë, s'kishna pranu. Në e dashnia e instrumentit. Pak, shumë e mirë është ajo, shumë e mirë është. Edhe kemi marrë pjesë në festivalet shumta, Kam qenë edhe udhëheqës në shoqërinë e Emin Durakut në Shkup. Në Shkup, po. Gati për 10-15 vite. Po, ua. Po, në atë kohë, kemi marrë pjesë festivale, kemi bërë emisione shumë televizionin tonë në Shkup. Po, du të thom diçka se do gjana u lirun ma vonë, se vitet e hershme, domethonë kemi pas probleme në atë vend. Kur dëshmi me bo një emision, sidomos për, për festa, për vit t'ri apo diçka, s'pari herë u dashke mi çu tekstet me na i lexu, mos po prekim dikon, mi kontrollu, e tani me na i dhonë miratimin, pëlqimin që ban me inqizu, po shyqyr u kaloi ai sistem. Si atëherë, mo, që Po, është jemi të lirë, është veç kush e do edhe a do me kënu. Falë Zotit, falë po, atyne po, që kanë dhonë jetën. Kanë dhonë jetën, sigurisht. Edhe ka kongë shumë shti pi luftës Kosovës e tek ne edhe lufta jonë që u bon. Ka dëshmorë. Ka shumë, shumë, shumë. Shumë. Ka kongë të mira. Ju kem obligim atyne, ju kem obligim atyne, me Tanë jetën, me po. shkrue, me knue, edhe mu lutë për ta gjithëherë mu falenderu te Zoti. Gjithsesi. Për gjithë shpirtat e tyne. Me cilat grupe ma shumë ti ke punu, për shembull shoqnitë kulturale artistike po, po me grupe kështu për shembull në festivale, në darsma, në ahengje Po, zakonisht instrumentistët si une s'knojnë, edhe këtu në Kosovë ka instrumentistë shumë që s'knojnë se i kemi dhonë si instrumentit e na kemi mundësi me shku me shumë grupe se na thirrin. Po. Tash momentalisht në këtë kohë jam unë me Florinin edhe Habilin edhe një mixhë ka ki në Zvicër e përshëndesim Selamin, Selam Asani, është një kangëtar shumë i mirë, po edhe Emrush Osmani është edhe me ta shkojna po, bashkë, gjithmonë, po, edhe m'bje me shku me grupe ndoshta edhe që s'jam konë najherë, i vina instrumentist, Qoftë sharki, çifteli apo prim, bashkëpunojmë. Deshta me dalë te Masllana, po po dal veç edhe pak te ti. Me rrajë pi Shkupit, apo? Unë me rrajë pi Shkupit, prind pi një fshatit quhet Paligrad. Ajo nahi është Karshiak, i thonë prej fshatit Paligrad. Lindën në Shkup, domethonë unë i lem në Shkup, po. Po, a. Po. Je me dialektin Po në Shkup i gjithanshëm. I gjithanshëm, je. O, mund, na, neve na ndodhi, jemi konë darsëm me Selamin e Habilin e këto, kur janë martu djemtë e Beqës dëshmorit në Meleqan, po, a? na jemi konë këngëtar, edhe me bacën Enver Batllava, moti jemi njoft, po nuk jemi pa kështu me nejtë. Po. Edhe tu nejtë tu bo muhabete, ai më ka përcjellë, shka kom bo dhe një melodie, ai si, si shahir edhe e heton të mirën edhe... Normal, normal. Edhe bom muhabet pak, tha, ti i rrafshit Dukagjinit. Po, a? Thash, jo, bacë, unë jam i Shkupit. Kur, tha, s'ma kish marrë menja që i Shkupit. E qështu, në Shkup si t'jesh, Shkupi jo i, i përzim, domethonë, i gjithanshëm edhe... Po, se pjesa jonë, ku janë të parët tonë, folin si toske, domethonë, atë po, gjuhën. Po, na shka jemi rritë në Shkup, jemi shkollu sen. Normal. Edhe ndryshon, po prapë merrmi vesh. Patincat, Patushkareka, qanej, thamë. Po, qajo po, pjesë, domethonë, kitë quhet Karshijakë. Ja. Po, tregove që e një fshat vend mirë. Vitet 70-ta. Po. Masllon, edhe njëherë mirë se erdhe. Ti shekon edhe ti vetë i dyti me, me Muamerin, me atë Masllanën tjetër. Me mixhën, Selamin. Po mirë, shkon po edhe me Florinin. Ja, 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 larg asajna, po dy Masllana thash me konë. Po. Hajde qysh po shko puna juve Masllanëve. Ndoshta i vjen reni edhe me ata më konë në mision. Kismet, kismet. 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 Unë ju kom ngu juve me Muamerin e me atove që keni në repertuar, shka që unë ju përgëzoj, s'po du me bo dallime, Po ju përgëzoj për repertuarin e juve që e keni. Kall tregon pak qysh po ju shko puna juve Masllanëve. Ty të paska lon mixha pak defekt, ai jashtë ti këtu, ai edhe mos i ti jashtë. E ba e ka ditë që e lënë dorë të sigurt edhe se po, ka dalë. Jo, si duhet po thom unë. Edhe shoqin të mirë. Po. Po mirë kur vjen ai këtu bojna mbrëmje, bojna më shumë për qef knojna se sa. A po merr pjesë me naj festival, a me naj shoqni kulturore artistike, me diçka? Po na këtu jena të angazhu me Muamerin e me Florinin e me Emrushin, po. siç e përmeni Muameri. E nëpër darsme, nëpër manifestime të ndryshme qështu. Mo në shti shoqnit nuk kanë ekip folklori domethonë gjithmonë që i shkojnë prove sen. Na thirrin shoqnia e Emin Durakut me marrë pjesë diku po, në festival. keni pika të gatshme. Na të gatshme shkojmë, na thirr shoqëria Ilirida. Qashtu. Shkojmë, domethonë se shoqnit Po, po, ju në veti i boni ushtrimet e krejt, po, domethonë po. kusht ju lyp si ta kam. Qashtu, si ta kam, shkojmë. Prejardhje, Karadakli. Karadak i fshatit Brez. Brez. Jetoj në Haraçinë. A në Haraçinë. Po. Afër Shkupit edhe ajo. Aha, aha, aha. Po, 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 Haraçina është e njoftun, është e madhe dhe është e njoftun për veprimtari patriotike, për gjithçka Haraçina është e njoftun, edhe komuna në veti. Neja, apo keni darsma, apo keni... Kena, valla, bukur mirë kena. Po, përveç kongës edhe këtij zanatit me një fjalë, punoni diçka tjetër. Ma shumë me, me kongë, me punë. Ma merë nuk të vetë aty heq këtë, këtë lami. Po, unë kam një shitore në Shkup, njifet si lagje plastikëve në Shkup. Po, Edhe, ka moti, ka përmi 20 vjetë që e maj një shitore, domethonë, nuk kum këshirë më varë për instrumentit. Qashtë, shumë e vërtit. Po, dika me nxerë. Me posë edhe tjetër ka. Diçka edhe, besa ja kemi pa hajrin edhe instrumentit. Të lash mas mrong me Florin. Florin Luma. Florin Luma. I Glloboçicës. Po. Ah, nëse dajta për Shkupit. Po që aty jenë, që atë xhemat, je gati, që atë xhemat. Puna që shpo që shkon Florin, i ria ke nisë, po ke depërtu në. Fillimisht ju falemnderoj për ftesën. Lutem, faleminderit shumë. Kam kënaqësinë që jam sonte. Shumë faleminderit ju. Këtë emision shumë qëllum. Shumë faleminderit ju. Falemnderim shkon pra edhe për kolegët Muamerin, Habilin. Edhe shokë që s'janë prezent këtu, nga zemra e falemnderoj edhe gjithë gjithë shikuesit që e dojnë folklorin, i përshëndes. Ti më thëshe më sëmë vetë, se s'du me folë, tash do me folë. Maj se më vete, po, po t'ja pak. Ani, ani. Po Fillimisht edhe që e po të muhabetin në përdorës, ma, me Muamerin, me Habilin, me shumë shokë tjerë, po edhe Osman Lokën që po përshëndes, që e kum knu me ta, me Shefketin. Ketin, po. Mos me na folë, ne kanë, kanë është se kena përmen, po Fillimisht kena kalu mirë, kur muhabeti është i mirë, që thotë në Glloboshicë Shkup, edhe afërsia doket pak ma, ma ngat. Po, po, kur shkon muhabeti mirë, po. Se me dikan kur s'ki muhabet pa lesa ngat me pos. Po, po, ja, që është shumë. Larg ngat, po. ngat larg, thojnë. Baca Xhemal, kështu e lidhë me atë që tha Florimit, ti tha mos më vetë shumë se s'foli, beson, 15 vite emision kemi majtë, unë 14 vite s'kum folë. Prapa kamereve, unë ja majshna kitë muhabetin. Kitë muhabetin. Po, Para kamerave, tek vitin e fundit janë nisa me folë. A ki me shtu dhe diçka në isa? Diçka, jo. Qështu, faleminderit gjithëve që na shikojnë, që na dojnë, edhe na i përshëndesim gjithë. Faleminderit shumë. Edhe njëherë Muamer, unë po ju falenderoj, se do të me kontrollu në pak vetin, mos me folë shumë, Me ju lënë hapësinë këngëtarëve ma shumë. Me ja shumë mirë. Kanë unë i pranoj vrejtje se kanë herë më na thojnë, do kanë qe me ngu muhabetin, do kanë qe me ngu kongët. E tash do të shku. artist vet. Ti këto punë, këtë në punë ja direnin mirë se po, artisti vet. Po, amo s'do me të prue. A keni diçka me shtue që ai për karrierë t'juve ka shka me folë po, shumë? Jo, po, besoj se ishalla ka një jetë gjatësi ki emisionet të vazhdoje. Ishalla. Se besoj se emision profitabil që i nevojitet popullit. Veç po të porositi dhe publikisht po ju porositi. Po. Na këtë emision kur ja kena fillu, herët kom thonë gjithë herën nuk e kemi fillu vetëm për këngëtarë të rrethit çka i kem ose të Kosovës. Sigurisht. Unë kam po. qef me nderue, ma tepër kam qef gëzona kur na nderojnë neve, Prej tokave... Qa është të bëjmë larë, pi ka janë shqiptarët. Dardane, me një fjalë, ka po. janë shqiptarët, edhe ka territori i Shqipënisë edhe ka territori i Maqedonisë, domthon kam qef me ardhë tonë, me dhonë hapsinë, se publiku ju pret juve mirë. Publiku ju don. Tash e ndalë të mediumet, domthon Facebook e ato p'ju shofin, mu më tha Muamerin, kena qef me pas në emision me shokë. Kjo është një punë e mirë se një kohë kur na e fillum atë emisionin, po flas për Kanal Maqedoni, veç u zbe folklori, po tu e përcjell atë emisionin tonë, zunë me bon s'paku ka një orë sofër nëpër darsma, tani me bon kitë një mramje te shpia, mon, i ka ato vlerat e veta ki emisionin, një ujë që hec, po, pihet, po. një ujë që nuk hec, rrin boçillë, nuk pihet. Sigurisht, po. Sado kudo, Të rit me, me i frymzue. Me i frymzue. Me i po. frymzu të rit, me i frymzu. Unë po ju falenderoj edhe njëherë tej mase në emën të ekipit televizionit, po edhe në emën shikuesve. Ju falemderit edhe njëherë shumë. Faleminderit për juve. Që na keni nderue. Nere ju rrit. Edhe dhashtë Zoti edhe maslant bashkë t'i kem këtu me juve edhe të po, tjerë. Po inshallah, kismet. Përshëndesim gjithë gurbetçarët ka janë e ka s'janë. Ah, me gjithë zemër, përshëndetje kam. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Pra shikues të nderum, p'jav lom radhën kongëve me musafirët cilët i keni përzgjedh edhe ju edhe na. Në përshekullin. shumë gjaku se ujnë vutra, Ardhjet vuja gjithë te ka shki, S'te kanë lanu sirin me qitë, Shqiptarë trima kanë bo gajret, Kanë nderu e pajtrollin e vet, Kthim kujtimet tashma mas, E i këndojmë sot shotit prekas. Kthim kujtimet tashma mas, E i këndojmë sot shotit prekas. Tre komitat kur patën ra, shumë e fëmija filloj me ja. Konë ngrit ju Ahmed Delia, me të biri nosi dhe tima. Kush ju tha nuk burre me hi, se ki ven pa i thirret Shqipni. Me sa ki coj kanë grite tane, kur Kosova si arrëne. Me sa ki coj kanë grite tane, kur Kosova si arrëne. I këta drangoj o triman liris, Ndriqun faqen e historis, Ta herë me hane kull prej guri, Si t'ish gjallaj Bajram Zuri, Ke rrethue pajne kateran, Oj latë vdeku shumë polit vram, Vdesin trimat, dridhe toka, Natë prekas mu mbruje Kosova. Vdesin trimat, e dridhe toka, Natë prekas mu mbruje Kosova. E tash se fundi o për vatan, Fort luftoj o mi gjashaman, Vetin jem o sikur Petrita, Uj kanë dalu shkaut në prita, Baca Hamze Adem Jasharit, Si Sokola këta Shqipe mani, Fort qëndruen me robe fëmi, E gjunë zulu për je Serbis. Fort qëndruen me robe fëmi, E gjunë zulu për je Serbis. Veçjellin përshkroj, Këti ushtari thonë Sokol, Çdo vete triumfoj. Është pra kina i me beka, dëshmor besnik, oj ditë vetë veta, o lidhe rrinë shatin e shit, për liri flijoj rinin. O lidhe rrinë shatin e shit, për liri flijoj rinin. Vendqëndrimin Për liri e të vërtetën Kosovën ta fali jetën Çdo lajm që u dha Fluturoj si sokol me krah Oh, kush paguaj befasi Bukë shqive ju ka hi Oh, kush paguaj befasi Bukë shqive ju ka hi O, këtë plan e bani e prorë shpati realizuan që se dojshku. Ata patën shumë sukses, e kryn mirë dhe me kujdes. Aksionet mund t'ja numërojmë, o e përmenim në atë slivom, o do në sërbe a ku ndimonin, u që kës janë ngrit moralin. O do në sërbe a ku ndimonin, u që kës janë ngrit moralin. O, prej Slivove shkojnë Reçak, me shumë shokaj këtë moral. Bashkë me tonin dhe mortojnë, u që kes janë ngritën famen. Me këtë këngë të përkujtoj, si një shok, si një dëshmor, o në zemër popullit jetoni gjallë, sa këtë jesh Kosova nan. O në zemër popullit jetoni gjallë, sa këtë jesh Kosova nan. Sa këtë jesh Kosova nan. Zjarë kanë zemër, nuk kam fjalë, Tigri vetë fatin limani. E zin të ndëzak të plagës, amanetin e mi bor. Se liri janë gjutë e plagës, e shkon shtatin me dëshmor. Ane kanë trodhi shqipes, nga veri unë kalat e dodhes. Rem Fadili, jepjoj Krismes, Rendiria e Kosovës. Lule maj, plotaron, pushkaljanes gjatë e drinit. Je panshimin në likok, luftetarin Dukagjinit. Hey! doni ju mor vllezër, si të doni ju me quani. Por amanetin ju o vllezër, e dini ta ruani. Që nga djemje gjer te pushka, Atdheu shpirtin marrë dheu, Dhjetrin qonin e për kulla, Agroni thirrje Skënderbeu. Anekan rrolli shqipet, nga veriu kalon Tetovës. Rënë Fadili, jepjoj Kristës, Rëndiria e Kosovës. Lule maj, lotaron, kush ka lanë gjak të trimit, Je panshimin në Nikoll, luftetarin Dukagjinin, luftetarin Dukagjinin, luftetarin Dukagjinin. E kujtoj me mallëngjim Çdo rrugicë të vendit tim U rrita si femi n'vendin tim pa liri N'vendin tim pa liri Ku zemra s'kishin qetësi Na mbante një dashuri Na mbante një dashuri Isha i ri kur me lot Por i lumtur ndihem sot Në Prishtinë Tetovë Tiranë Larg me zemër ma nuk Isha i ri kur me lot Por i lumtur ndihem sot Në Prishtinë Tetovë Tiranë Larg me zemër ma nuk kam Prisja, prisja, terni drit Prisja, dritën e liris Lot me shpes me fmit e mi, ke prit dritën e liris, ke prit dritën e liris Kosova është dashuni, sot i vjen era liri, sot i vjen era liri. Isha i ri kur me lot, por i lumtur ndihem sot. Në Prishtinë Tetovë Tiranë, Larg në zemër ma nuk kam. Isha i ri kur me lot, por i lumtur ndihem sot. Në Prishtinë Tetovë Tiranë, Larg në zemër ma nuk kam. Valet e Vardarit, në i mbrojnë ka të shqipe, bite vatarit. Pranvera unë gri, ditë ma të mirë, na i vran me tradhti. Trim Hajrun Aliun, me tre shokët e tij, që s'e nalën pushkën për shtrejtë e liri. Komandant Kushtrimi, me tre shokët e tij, që s'e nalën pushkën për shtrejtë në Shqipni. Ej, rrugën për liri, e bashkim kombëtar, Ali sa bjeshke, as vdekja s'i ndal. Për Shqipnin etnike, bashke bani be, bashkimin e troje, na i lan amanet. Trim Harun Aliu, me tre shokët e tij, që s'e nalën pushkën për shtrejtë në liri. Komandant Kushtrimi, me tre shokët e tij, që s'e nalën pushkën për shtrejtë në Shqipni. Ej, Harun Karataku, Shafek Shaj Rugova, Kemal Gerçemci dhe Shaban Merova. Ju kujtoj buzëqeshun edhe me plot nur, gjakun e juaj kemi në flamur. Trim Harun Aliu, me tre shokët e tij, që s'e nalën pushkën për shtrejtë për liri. Komandant Kushtrimi, me tre shokët e tij, që s'e nalën pushkën për shtrejtë për Shqipni. Për shtrejtë për Shqipni. Muamer, a u të kojë që ke çifte libre? A? Po mundohemi mira, po me kajt nashtë edhe. Edhe gishtat janë të lëshu letë, po më duket. Maslon? Faleminderit. Unë i falenderoj shumë, Florin, Muamer, shumë faleminderit. Gjithashtu faleminderit. Shumë, shumë faleminderit, kompletum, me përcjellje, me kongë, me zona, me gjithçka, Zoti ju dhashtë shnet, edhe të kena emisione tjera me juve prap, edhe të na veni, të na nderoni. Shumë faleminderit, pe përmbyllim po që shtonë. Hajde.